ka shku disa herë menja si vjetë verës me thirë në telefon. Do më thonë, halo e këmë në telefon aty të favorites, mami, është e parë, instikti. Edhe këmë thonë, ka dalë mëre që ka jetu. Ka njërë di nona dhe baba, së dëmës të në shqiptohen, që a bo bre, adin, që a ki që a më thira, më s'ka ndodhë diqka? Jo bre, veç tira mi thonë që ju dushëm. Mirë jëmë, super, veç që është të mërë. Bëma një Allah dhe e nona telefonin. Nëse e kemi venda se tunën, po ajde po lidhemi direkt me tunën. Qështë keni, Robert, aktualisht raportet me tunën? Raportet, do me thonë, s'kemi kur farë raportet. Se di asë qështë kanë asë me Patrisin e letë më me ditë me mu qështë kanë. Kështu që nuk e di, shpresej që është mirë me shëndet edhe i prifte e mara në gjdo hap tjetës të caj. Jënë dy thmit e tyre që i kanë bua të e një patemi. Edhe i dush shumë. Cili është nga ato një pa që është ma i lidh pak me agjin, që bën ma shumë për agjin? Tjani apo Zeni? Tjani, zakonisht, fëmijët e parë jënë pak si matë ndishëm, jënë pak matë të largum. I dyti është, si unë e ku këmë qeni vogël, dhe më dhënë Zeni është shumë i gjallë, edhe i dënë kjerët e kur ma shekjerën e motorin e si dvi. Me motor, a me kjerë kjo, kështë dhe Mitë janë shumë të mirë, mitë dhëtë me dhëtë me dhëtë. Dojnë ty më shumë, apo dojnë Polinikun? Me mu shienë ma shpesh. Me mu shienë ma shpesh, edhe me mu jenë ma shumë të lidhën, edhe Patrisi është ma shumë i lidhën me mu, edhe profesionë, edhe ketë. Kështë që thmijë dhëtë me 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 dhëtë. Një gjë që duhet me të përgëzu, Robert, jenë nga ato meshkujt shqiptar trall, këtë duhet pa tjetër me thanë që në për intervista ke thanë fjallë të matë mira për ish bashortën tane. Sot po më gëzon fakti që po dëgjojnë fjallë të mira po ashtu edhe për ish bashortën e vlau tonë. Do me thanë kjo është shembul për të ndjekur nga gjithë meshkujt shqiptar. Ju si 80% e shqiptarve kur ndahën prej grave, që ka është ma e zeza folin për edhe për nanat e fmive. Bravo të qohë për të jenë shumë për të ndikë. Për një femën me full keq, është shumë keq me full. Ashtu, femën jetë ti, femën edhe nona tona, kështu që sa ma pak me full. Shumë mirë e tha, ose mos me full fare. Ose me mirë është mos me full, zbonë shërë prit. Robert, me qenë se jemi në këtë... Këtë kaos. Po. Vete përmende pa e bo pyetin me cilën jemi i lidhur me Patrisin apo me Polin. E the që e me Patrisin, po? Me Patrisin, po, se Patrisi ka qenë shumë i vogël në vitin 90-ne, kër i kanë ljargu prind në ishë Jugoslavin nga puna. Unë e kam qenë 78-93-djeq. Edhe Patrisi ka qenë vetëm sa për i vjenë 5-djeq. Edhe normal që kum qenë si një farë babe për kretë atë familje, se këmë qeni vetëmi që i këmë që të ardhërën atë aty po. Edhe Patrisi u lidhë shumë me mu, edhe këmë rritë, edhe këmë shkollu. Këto se një këmë thonë disa herë dhe nuk është turp, nuk është mare, nuk është kjo lavdat. Tjetër këmë dhe shëndaj? Oshtë fati i ti, edhe fati jem që i këmë posë që ka me punu. E minimum i familjes. Edhe që të në këmë qenë ma shumë i lidhur me Patrisin, që të doshta me tonë. Unë tjetër këmë desha dalë, me qenë se jemi i lidhur me Patrisin, ishë një periud deklaratave që ndodhën atër, jo përmend tona, përmend ky, vlau, si shkjau, kjo, ajo, cili ishte koment i Polit? Me qenë se qëndrimin tënë dhe kemi dëgju, publikisht e kemë da. Poli, a ka thonë diçka në dhe? Nuk e dija ka thonë diçka, Poli është njeri ma i qetë, dhe me thonë a i ka qenë boj ma i madhe dhe që ashtu u rritë me një shpi, me një familje që vloj mesëm, dhe me thonë, unë e i dyti, 4 jetë e gjysë me i vogël se aj, këmë qenë bosi. Edhe aj, pi fillimit u konë ashtu, i pajtu më adin, uke jërë konë atë konë. Edhe i ka këshirë punë të jetë atë gjithmonë, edhe është fetar, i falë 5 vakte, edhe është njeri maj qetë. Lumit këta që jënë kështu me zotin, dhe me thonë, kur njetë nuk e kumni një fjallë që e ka folë të keqë, ose që më nume na thonë dhe që ka heqë. Unë me ndërë si më i madhë, ndështë e ju kam ledhë me thonë e... Kishen dhe që ka serioze, kishen dhe që ka serioze, po ajo ka qenë fjallën që dhe nuk, edhe vlasë i shkallë. Në Kosovë përmenët shumë përdorët kjo fjallë. Shqipëni e kanë marë pak si keqë. Edhe na, nuk është se kemi marë shumë ledhë. Një humor aty, po... Ato ja ka folë zotë i vishë rëbetit, me buhë mënë. I vjen atër, shumë kohë. E, dhe po, ka dollë që ashtu ka dollë. Pak,
Edhe ka qenë pak situata që ashtu, se kur e ki gru, normal që s'ki qef me nia si mua bete, diqka në këni. Edhe kur gjo, ka kaluaj apo në kështu shumë, shumë thjesht, shumë e humor. Robert, jam konsultu me njerës, të e marë parasysh që zakonisht je shumë i qeshur, je tanë kohën, ashtu komik. Thojsha, a ka një diqka që mundet me prejkë në emocion Robertin, edhe unë e di që herët e vetme, kur të kemi pa ty të emocionum, ka qenë pas humbjes nanës, me cilën ti ki qenë shumë, shumë i lidhur. Më thuaj, qësh është tani jeta pa prezencën e saj një jetën të ndë? Se besoj që ka njeri që nuk e donë nanën e vetë, ose që smërzitit për nanën e vetë, kush dhe që e ka hubë. Po ka do njës pak që e në matëftoftë dhe nuk e tregojnë e mojnë në veti. Po unë këmë qenë shumë i lidhën me to, me faktin që s'kemi posë gjini femërore në shpe, edhe kemi po qyshja ka dole, e unë nuk e didhe me to, në orë prej punës, bën e drekën, loj, e kuros, veshna dhe me katër bura. Jo e lejtë. Mungë gënë shumë, me të thonë drejtë, për andra s'po flasë, që e shonë në stop, ajo djetë që të mungë gënë, po ka njerë kur jëmë keqë, se na jemi artista, na hërgjuhumi, dhe me thonë na, sidomos publiku shqiptar të hanë, thithë, ta merë kretë energjinë. Të konsumon. Kretë emocion të shtrydhë, dhe frete. Ta manë shtrydhë. Edhe jemë keqë, anaj qëto Covidat e qëto virusat që i kenë kone fundit, sidomos verës, edhe jetu shkutin punë, i lutësh zotet, adhe në veç, pa ndarësëm anë naj koncert, i lutësh veç mës mu bo horë, e adhe në më dështu, se ki punë me telat zonit e me fëtë. Edhe më ka shku disa herë menja si vjetë verës me thirë në telefon. Dhe më thonë, halo e këmë në telefon aty të favorites. Instiktivisht, ka dhe jo. Instikti. Edhe këmë thonë, ka dalë mëre që ka jetu bo, dhe më thonë se të jetu vëzit, koncentrumë në vëzitje, i koncentrumë me mëri që ati ku je nisë, edhe Maroku, a kime qenë mirë, a s'kime qenë mirë, edhe për një moment truni harën që se ki mojë që tërë vjetë përbojnë që se kam. Kështu që nona është e shajtë. E pazave nësushme. E pazave nësushme. Tani, unë nuk e di këtë ndjesi, po me që se përmende që shajtë nëndër shpeshe, këshu, cila mund tjetë diçka që shpesh shfaqet mama jote nëndër, qëfar të ndështë atë kërkonës e të thotë diçka që ta përpunon trurin atë moment e nëndër diçka? Ondrat jenë interesantë, adin ka njerë jenë shumë kështu zdi njeri, veç nëndër që du më nëshmi poshtë të sena, adin edhe po. Po tanë kohën është që është e shotë të bukur, të lyme, se gjithmonë ka qenë ashtu adin një karmine ka pasë me veti gjithmonë. Një thonë pedante. Pedante, shumë. Po, ka pasë qenë me pi cigare, një kafe, edhe gjithdo ditë këmë dalë me to, se unë punë ditës nuk këmë pasë kur, edhe kur nuk i këmë mundu kolektës e shokët me i thirë ditën. Jo, jo më pa u, zhja që ta shekry, jo ma një s'kom ku, kështu dhe që vijak më bo momit, ma më bo në gati, këmë shku e këmë arë dhe këmë dalë me to. E andrat janë qashtu, gjithmonë e shë dhe adin gjithmonë të më thonë, hajtë se miri, hajtë se, unë e këmë pyte dhe adin që ka me vesh, e më ka një mu shumë për gjithë shka. Kështu që sot e ki gjallë, there ma shpeshe dhe shkëtakoj, se dhja jetën me ta, as jetën me ta, po, kërë fundit më shumë përveqim bukur. Shumë bukur. Jo veç për Valonin, për krejta ta. Për krejta ta, dhe me thonë, vish një telefon, para se më në vëllita. Ka njërë din nona dhe baba, se dhe mos të në shqiptohen, që a bo bre, adin, që a ki, që a më thira, më s'ka ndot diqka. Jo bre, vish tira mi thonë që ju du shumë. Mirë jëmë, super, veç që është të mërën. Bo ma një alala dhe e nërë telefonin. Do këty që ju shkove nërë, anaj